nëntë antarët e gjukatës kushtetuese në kolegjin e sotën, vendosën një zëri, se nuk ka kushte për i e punës së kuvendit. Pas diskutimi që zgjati rreth një ore gjysëm, gjukatësit vendosën se bëhet fjallë për një lënd për të cilën tani më është sjellë gjukimi paraprakisht. Më 8 dhe 15 pril, gjukata diskutoj për iniciativën kundër vendimit për shpërbërje të kuvendit, më 16 shkurt dhe vendosi të mos në ngritet procedur kundër saj, pasi � përputhje me ligjet. Iniciativa ishte dorzuan nga gjykatës i Osman Kadriu, pas kërkesave të disa funksionarve dhe juristve për të thirur kuvendin që të konfirmoj dy vendimet për gjendje të jasë të miratuar nga presidenti Sevo Pendarovski, si dhe për faktin që nuk ka kuvend që do të mund të kontrolon të punën e qeveris gjatë gjendje së jasë Por në fund, gjatë seancës së sotme edhe vetë propozuesi iniciativës, gjykatës i Osman Kadriu votoj për konstatimin se nuk ka bazë për të shqyëcizuar vendimin për shpërbërjen e kuvendit. Me këtë vendim, imponohen batja zgjede me mështat qërëshor, ose eventualisht ka të nëbëdje qërëshor pasimbetet në fuqi urdërejsa i qeveris që pas gjendje se ja zakonshme të vazhdoj procedura për organizimin e zgjedeve të cilën e ndërpreu këshëzë për shkak pandemisë. Realizimi i aktiviteteve zgjithore do të vazhdojnë nga dita e ndërprerje së gjendje së jashtë zakonshme. Të gjitha aktivitete zgjithore të ndërmara në përputhje me dispozitate kodis zgjithor në ditën e hyrjes në fuqit të kësaj urdërese, logaritën si të vlefshme. Ky vendimi qeveris për vazhdimin e procedurës për mbajtjen e zgjedeve parlamentare, për fundimish hyn në fuqi nëse presidenti Stevo Pendarovski nuk s'jel vendim të ri për gjendje të jasë edhe për 30 dit të tjera. Vendimi aktual për gjendje në jasë skadon s'ka donë më 16 maj.